thjesht një përjetor i jashtëzakonshëm për shqiptarët pas rrëzumjes së diktaturës në Shqipëri, që ishte diktatura komuniste më e egër në të gjithë bllokun e lindjes. Liria ishte gjëja më e munguar në historinë e kombit ton, dhe fitimi i saj 20 vite përpara ishte gjëja më pabesueshme. Emocionet më të papërsëritshme që çdo shqiptar ka përjetuar në atë moment. Ndaj dhe kjo ekspozitë që është organizuar nga Kuvendi i Shqipërisë është në këtë 20 vjetor shumë të veçantë të historisë së kombit tonë dhe të fitimit të lirisë, të rrëzumjes së bustit të diktatorit më të egër dhe më mizor, diktator që vendosi një sistem i cili në fakt në thelb të tij kishte testin ndaj qenies njerëzore. Sot nesër, që është 20 shkurti, ne të gjithë shqiptarët përjetojmë të njëjtat emocione të lirisë së fituar dhe të demokracisë së rritur dhe zhvilluar gjatë gjithë kësaj periudhe. Natyrisht me përpjekje të mëdha, po me korajë jo të madhe. 20 shkurti nesër është një fest kombëtare, është një fest që bashkon të gjithë shqiptarët.